Përshëndetje zonja dhe zotri, ju flas drejt për drejt nga studio Infomagazines tonë Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku dhe jem bashkë me ju gjatë 60 minutave në vazhdim. Dhe edicionin e sotëm të Infomagazines e nisim me situatën e fundit të krijuar nga rreshtet e mëdha të shiut në Shqipëri që kanë shkaktuar përmbytjen në të katër anët e këtij vendi, madje pak momente më parë është raportuar edhe për viktimën e parë teksa një autoambulancë ishte aksidentuar si rrjedhoj e rreshjeve të mëdha të shiut duke shkaktuar vdekjen e një burri. Këto janë pamjet të situatës së fundit të krijuar në Shqipëri dhe besoj në vazhdim do të ndjekim situatën e fundit të krijuar në zonat përreth Tiranës, në Laprak, se cila është gjendja e fundit. Ndjekim bashkë kronikën. I vunë prit, por nuk ja dolën dot të shmangin hyrjen e ujit nga rreshtet e shiut. Banesat në këtë lagje të njësisë administrative Laprak në Tiranë janë përmbytur edhe këtë vit. Mram kena shpotu mirë se nuk shpërthin ujrat mirë, dhe i ka t'i parë me fjell ka hy komplet mrena. Komplet ujt i ka hy brenda, qikosh andej, lop, dera, qa kam pas, gjithë. Niveli i ujit nuk ka qenë ai përmbytjeve të viteve të mëparshme. Megjithatë, orëndit shtëpiake janë dëmtuar. Gati gjys metri. Si arritët që ta hishit ujin? E kena hap kështu, brima në për mur. E kemi nxerë në për rrugë, kështu, ka dalë në për bache. Undra, si është bërë. E kemi nxerë divanet për jashta, i kemi hedhur. Ja ujt i ka shku deri këtu. Shive duket, deri ke lavamani ka ardhë. Kjo është prish komplet. Divanet plot me ujë janë brenda. Tonë se kanë kërkuar ndihmë, por askush nuk ju përgjigj thirrjes së tyre. Morëm 112-ën. Në orën 11 absolutisht asnjë nuk u duk. Ujti ishte deri këtu. Kalo fëmijët u lemeritën e i çuam në për të tjerë, kemi projektuar shumë keq mbrëm. Kena lajmu mbrëm asnjë s'ka ardhur. Kalamajt i kanë pas tu qanin, u lëriçin. Edhe nuk erdhi njëri për ndihmë. Kam dalë deri këtu në ujë, mes rrugës tu bërtit. Kafshët shtëpiake i kanë ngjitur në për terraca, edhe vetë aty kanë qëndruar gjatë gjithë natës, por ka edhe nga ata banor që e braktisën shtëpinë. Shiu gjatë gjithë natës që ka ra, vinte nga porta mrena në shtëpi. S'ka me çata nxjerr ujin jashtëm. Tu s'ka tubacione gjë. Kërkuat ndihmë? Ku ta kërkoj ndihmën këtu unë? Si mund t'i ky ujë nga shtëpia ju? Kur tiki tani, kur tapet kohë ikën ky ujë, e thith toka, s'ka si tiki ndryshe. Edhe pse nuk kanë marrë asnjë përgjigje, vazhdojnë të shpresojnë se dikush do t'i ndihmojë. Shteti mos bëj për atje në parlament, po shikoj se kush janë hallet gjithë e popullit. Situata edhe më e rënduar është regjistruar në autostradën Tiranë-Durrës, ku vërshimet ose përmbytjet kanë shkaktuar dëme të mëdha materiale. Ndjekim bashkë këtë kronikë. Ndija rreth orës 6:30 pasditës, edhe ishte stopuar trafiku dhe në një moment vërshoi komplet, kishte edhe një stuhi me shi të menjëhershme dhe arriti uji deri në 1 metër, detyruam abandonuam makinat. Nuk na ndihmoi asnjëri. Ishte pa mundur dhe tentuat të njoftonit policinë, njoftuan policinë, por siç duket ishte shumë të zënë, nuk di çfarë të them. Thjesht erdhi lumi i madh në autostradë. Ndim spadëm na njëri deri në 5 mëngjesit unë spash njëri të vinte. Po të pak të ngrova te hoteli atje pa drita, se as drita s'kishte. Jo, s'kam gata hiç të marr me karo 3, pagoj karo 3, ta çoj në servis, ta rregulloj me lekët e mia. Në orën 6:20 doli ujë dhe doli ra shumë edhe u ngrit niveli i ujit edhe ngelën. Gjirokaste. Kemi shkamer gjirokastes është. Edhe ishte të... Keni fjetur në kamion? Po, shoferi po unika. Po. Stërojnë dhe njerës edhe një 5-6 veta se u mbitën. Pa kilometra më tutje në Tiranë, si pasojë e vërshimeve, është regjistruar një mungesë theksuar e ujit të pishëm, që ka vështirësuar jetën e qytetarëve të kryeqendrës shqiptare. Ne kemi bashkë këtë material. Shqipëria është zgjuar në ujë, ndërsa Tirana pa ujë dhe drita. Rreshtet e shiut shkaktuan përmbytje në 9 stacionin elektrik të Kasharit, punonjësit e të cilit i thanë ABC News se u detyruan të stakojnë për gati 3 orë.
Një pjesë e kryeqytetit mbeti pa energji elektrike. Bashkia thot se dolën jashtë funksioni edhe 3 stacione pompime në Bërxull, në autostradën Tiranë-Durrës dhe Laknas, duke bërë që zonat e kinostudios Xhamllikut, Eliasit, Pazarit të Ri, rruga 5 Maj, Laprak, rruga e Kavajës, rruga e Durrësit, zona e Vasil Shantos dhe Yzberishtit të mos furnizohen me ujë. Përfshirë qendrën spitalore Nën Tereza, ish spitalin ushtarak dhe 2 maternitete, të cilët janë furnizuar me bote. Por ndërsa në stacioni i Kasharit, pas largimit të ujit nga forcat armatosura, është kthyer në gjendje pune, liçeni i Bovillës ndodhet në gjendje kritike dhe është stakuar. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, në një lidhje telefonike në ABC News, shpjegoi situatën. Në treguesit tan, uji i Bovillës përpara se të filtrohet dhe të shkojë në rrjet, duhet të ketë një tregues prej 50 në të ush, që është niveli i turbullirës ujit, ndërkohë që sot është 13.000, pra është disa mijë herë çfarë duhet të jetë. Në 2-3 ditët e ardhshme kërkojmë maksimalisht nga qytetarët të kursejnë ujin e çezmës, maksimalisht për të siguruar që mund të kemi furnizim me ujë këto 2-3 ditë derisa ne ta shkojmë në gjendjen optimale ujin përpara se të shkojë në rrjet. Ky nuk është një vendim i lehtë, është shumë i vështirë, por është një vendim i drejtë, sepse përpara se të kemi një ndotje dhe një helmim të popullatës, është më mirë të ndërpresim furnizimin nga Bovilla derisa të shkojmë në parametra optimal, përpara se të pompojmë sërish ujë në rrjet nga ai buj. Aktualisht ndërmarrja e ujësiellës kanalizimeve të Tiranës sipas bashkisë po shfrytëzon maksimalisht burimet e Shënmërisë, Selitës, Bërxullit dhe Laknasit për të furnizuar me ujë banorët e kryeqytetit deri në përmirësim të situatës në Bovill. Lidhur me situatën e fundit të krijuar në Shqipëri nga përmbytjet në të 4 anët e vendit, ka reaguar edhe kryeministri shqiptar Edi Rama, i cili bashkë me ekipin e tij ka dalë për të inspektuar situatën në terren dhe në një postim pak momente më parë të kryeministrit shqiptar, ai thotë se është në Vlorë me gatishmërinë maksimale si asnjëherë më parë për të ndihmuar banorët e prekur nga përmbytjet. Mirënjohje e respekt i thellë për punonësit që humbi jetën në kryet e detyrës dhe ngushëllime familjes. Qytetarët janë të vëmendshëm e të përgjigjen siç duhet kërkesës së strukturave për t'u evakuuar kudo të jetë nevoja, është postimi i kryeministrit shqiptar Edi Rama, i cili për momentin është në terren duke inspektuar situatën. Me vërshime, por jo të nivelit të tillë siç ndodhen në Shqipëri, po ballafaqohet edhe Maqedonia, madje sot ka qenë lumi Vardar në Shkup, i cili ka dalë jashtë shtratit, dhe këto janë pamjet që janë regjistruar sot nga kolegët tanë të portalit medial në Shkup, ku shihet Vardari dhe uji i këtij lumi i ngritur në një nivel jashtëzakonisht të lartë dhe në momente të caktuara ka patur raportime se ka dalë nga shtrati duke mos shkaktuar dëme më të mëdha tek pjesa tjetër, por duke shkaktuar dëme tek pjesa e kafeterive që gjendet në afërsi, pra ose në buzë lumit Vardar. Kjo situata e fundit lidhur me vërshimet, për vërshime është raportuar edhe në rajon, në Maldëzi dhe në Serbi, por më gjithësisht në portalin KlanKosova.tv dhe në edicionin qendror të lajmeve të orës 20 njihemi me të rejat e fundit lidhur me këto zhvillime. Zonja dhe zotri, në vazhdim nëse ma konfirmon në regjia, mund të kemi edhe lajmin ose raportimin e kolegut tim Dibran Istrefi, i cili nga afër ka përcjell sot gjykimin ndaj 4 të akuzuarve për hedhjen e gazit lotësjellës, pra 4 deputetët të Kuvendit të Kosovës, një gjykim që ka zgjatur më shumë orë dhe ku ka patur dëshmi edhe të deputetëve tjerë të grupeve tjera parlamentare lidhur me atë çfarë kishte ndodhur për një periudhë të gjatë kohore, kur në parlamentin e Kosovës ishte hedhur gaz lotësjellës. Sa po kam britur nga terreni kolegu im gazetar Dibran Istrefi, i cili do na sjell të rejat e fundit lidhur me këtë gjykim. Dibran, përshëndetje, lutem na thuaj çfarë ndodhi atje.
Përshëndetje, kushtrim se që përmendë edhe ti në para disa qaste më heret jam kthyer nga tereni ku kemi përcjell seancën fillestare në fakt dhe leximin e akta akuzës për 4 deputetët e vetëvendosjes të cilët janë paraqitur para gjykatës themelore Departamentit për Krimeve të Rënda këtu në Prishtinë. Bëhet fjalë për deputetin Albin Kurti, Albulena Haxhiu, Faton Topalli dhe Donika Kada Bujupi, të cilëve u është lexuar akuza nga ana e prokurorisë themelore. Ndërkohë që kjo seancë që ka filluar diku rreth orës 9:15 minuta në mëngjes ka zgjatur deri pas orës 16, diku 16:30 ka qenë një seancë maratonike ku ka pasur edhe 4 dëshmitar të cilët kanë dhënë dëshmitë e tyre. Në fakt në total kanë qenë 6 dëshmitar, mirë po 4 kanë qenë deputet të cilët kanë dhënë dëshmitë e tyre në gjykatën themelore në Prishtinë. Mirë po e nisim me këto informacionet më të reja, pasi që kemi pasur gjatë gjithë ditës nga raportime rreth kësaj seance. Në fakt Albin Kurti dhe Donika Kada Bujupi do të vazhdojnë të mbesin në paraburgim, anis pse mbrojtja e tyre ka kërkuar që ata të lirohen në një masë më të butë, qoftë arrest shtëpiak apo edhe caktim të masës për paraqitje në polici. Trupi gjykues i kësaj gjykate e ka refuzuar këtë kërkesë, pasi që ka thënë se për këtë çështje janë ankuar edhe në gjykatën e apelit dhe se nuk mund të vendosin ata para se të jap një verdikt gjykata e apelit, ndërkohë që seanca e radhës është caktuar për datën 7 dhjetor, ku janë ftuar edhe disa dëshmitar, mesin e të cilëve është kryetari i Kuvendit Kadri Veseli, që edhe në legjislaturën e kaluar ka qenë kryetar Kuvendi, ai është ftuar që të dëshmoj në këtë seancë që do të mbahet me 7 dhjetor me fillim nga ora 9. Post ti do të jenë edhe dëshmitar, duhet jetë edhe Armend Zemaj dhe Bekim Haxhiu, të cilët janë edhe aktualisht janë deputet e Kuvendit të Kosovës, ndërkohë që sot kanë dëshmuar 4 deputet, në fakt 2 nga ata janë edhe palë dëmtuar në këtë proces. Bëhet fjalë për Flora Brovinën dhe Blerta Deliu Kodra, që post dëshmis janë edhe palë dëmtuar. Flora Brovina ka hequr dorë nga kompenzimi material, ka thënë se nuk do të paraqes kërkesë pasurore juridike, ndërkohë që Blerta Deliu Kodra për këtë çështje ka rezervuar të drejtën për më vonë. Mirë po sa i përket materjes këtij procesi, Flora Brovina nuk e ka identifikuar askënd dhe nuk ka thënë se nuk ka cekur askënd që ka hullur gaz lotësjellës, aty vetëm se e ka konstatuar si fakt se ka ndodhur dhe se gazi lotësjellës është hedhur. Ndërkohë Blerta Deliu Kodra e ka përmendur eksaktësisht deputetin Albin Kurti, e cila ka thënë se e ka parë atë te ka ndezur gazin lotësjellës, që bëhet fjalë për seancën e 8 dhjetorit të vitit 2015, dhe se e ka konstatuar si fakt ajo, dhe se ka konstatuar se e ka dëgjuar duke thënë se një gjë të tillë një gaz lotësjellës të tillë duhet të ndezëm të paktën 50 në këtë sallë dhe ta kallim krejt, sikur ka thënë Albin Kurti, kështu ka cituar Blerta Deliu Kodra deklaratën e tij, ndërkohë që në këtë seancë dëshmi ka dhënë edhe Xhavit Haliti, që edhe atëherë ishte nënkryetar Kuvendi, por edhe tash është nënkryetar Kuvendi. As ky nuk e ka potencuar asnjëri nga këta ta ketë parë duke hedhur gazin lotësjellës, mirë po vetëm e ka konstatuar si akt opozitës, të cilën e ka kryer opozita, ndërkohë që edhe Nureddini Bishi, ish deputeti i LDK-s, e ka përmendur Albin Kurtin, ndërkohë që nuk i ka përmendur të tjerët për hudhjen e gazit lotësjellës. Dua të potencoj një fakt kushtrim, kjo seancë është shoqëruar me goxha atensione, ka pasur shpesh herë ndërhyrje nga ana e gjyqtarit, dhe se gjyqtari Beqir Kalludra, që është kryetari i trupit gjykues në këtë rast, nuk ka lejuar shpesh herë të bëhen pyetje nga të akuzuarit. Në këtë rast kryesisht pyetjet e tilla ka bërë Albin Kurti, disa herë ka ndërprer pyetjet e tilla e tyre me arsyetimin se ato janë të karakterit politik dhe nuk mund të shërbejnë një procesi gjyqësor. Në fakt një pyetje e tillë kushtrim ka çuar deri në përjashtimin e deputetës Donika Kada Bujupi nga seanca, nga ana e kryetarit të trupit gjykues, për shkak se kishte bërë edhe një pyetje, por edhe një fjali që ishte konstatuar si ofendim ndaj deputetit të LDK-s në Nureddini Bishi, dhe këtë pamje të momentit kur ajo është larguar nga ana e kryetarit të trupit gjykues, por edhe disa momente të tjera interesante, përfshi deklaratën e Blerta Deliu Kodra, si dhe edhe të deputetit Xhavit Haliti, në kryetarit e Kuvendit, do të mund të shihni pas pak momentesh këtu, ne i kemi shkëputur ato dhe si bruto material i kemi shkëputur, dhe për pak momente shikuesit do të mund të shohin ato në ekranet e tyre. Kushtrim? Libran, faleminderit, atëherë na mbetet të ndjekim materialet në vazhdim.
ishim bashkë me Dibrani Strevin, i cili sapo u kthye nga tereni, po shpresoj nëse kemi gati nga regjia momentet kryesore të gjykimit sot. Kurti dhe Albulena Haxhiu e kanë përdor armën pa autorizim në atë mënyrë që me datën 8/10/2015 rreth orës 11:45 në salën e Kuvendit të Republikës së Kosovës në cilësinë e deputetëve nga radha e televizës vetëvendosi, pasi ka filluar seanca, kanë hedhur gaz lotësjellës, në që rast qëndrimi të deputetëve për të vazhduar seancën është komencuar nga tymi dhe të njëjtit janë detyruar të largohen nga sala. Është fjala për 4 deputetë dhe keni pa ndonjë veprim konkret? Ose më kënë me i qartë ndërruar gjyqësorë, është hedhë gaz lotësjellës e ditë në seancë shkullë? Po, është hedhë gaz lotësjellës. Është hedhë gaz lotësjellës në atë seancë? Gjithashtu po? E kujtohet kush e ka hedhur? Unë e ku pa deputetin Kurti që e ka hedhur gazin lotësjellës. Po, kush e ka hedhur? Unë e kam parë deputetin Albin Kurti. Hudhja gazit lotësjellës. Është e vërtetë, kjo ka ndodhur? Kur është? Ka ndodhur hudhja gazit lotësjellës nga zoti Kurti, kur është hudh gazit. Gazi lotësjellës? Dhe po, është e vërtetë që unë kam dëgjuar zotin Kurti kur ka thënë që në këtë vend duhet me i dhezë edhe 5 vjet. Dhe është e vërtetë se kam dëgjuar zotin Kurti kur ka thënë këtë vend duhet me i dhezë edhe 5 vjet. Të tjera edhe këtë vend duhet me fal. Të tjera gazi lotësjellës është hedhur. Dhe është hedhur nga opozita. Por aty ka pas lëvizje dhe që them të drejtën mund ta konkretizoni ndonjë person? Jo, për gas nuk mund ta konkretizoj. Dhe nuk mund ta konkretizoj. Por unë besoj që saktësisht se kush e ka hedhur gazin. Mund të them se të gjithë kanë hedhur gaz. Si e dini që ai ty që shihet edhe në media, edhe për gjithë nështë ka qenë gaz lotësjellës? A keni përgjigje? E kam provuar shumë herë këtë tim. E kam provuar shumë herë këtë tim. Dikur kur jemi përballë me gaz lotësjellës dhe neve, dhe edhe ne kur jemi përballë me gaz lotësjellës më herët, ne kështu ja kemi lënë emrin. Ndoshta aty juve s'ka qenë. Ne kështu e kemi quajtur. Nëse ju mendoni se s'ka qenë, ndoshta ju lutem shumë. Edhe ndoshta me një kapisën. Edhe me djegjen piroteknike shpërndahet masa e gazit lotësjellës. Dhe me djegjen piroteknike shpërndahet masa e gazit në patron lotësjellës. Nuk ka për ato ka djegje piroteknike. Me djegje piroteknike dhe shpërndahet pastaj. Ju lutem. Ka prit. Ti prit se duhet të konstatoj ja apuzuar. Elementet përbërëse të municionit nuk janë. Duhet të konstatoj pyetje të lutem. Nëse vazhdon këtë vënie me një herë i të akuzuarës nga seanca pranishme. Largoni me një herë lutem. Por duhet të kemi me një herë shumë të akuzuarës nga salë. Ja lutem. Ja skitoj. Ja lutem. Deri në përfundim të seancës largohet nga seanca e shëtimit gjyqësor. Të ishin momentet kryesore të seancës sot me zonë e zotëri me drejtësi, mesim edhe më tutje, po flasim për gjykatën supreme, e cila ka vendosur lidhur me ankesat e subjekteve politike, Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Armërinë e Kosovës, AK, paraqitura kundër vendimit panelit zgjedhor për ankesave para shtresa për rivotim. Kolegji i kësaj gjykate ka refuzuar si të pathemelta ankesat e subjekteve politike, LDK dhe AK, të cilat kanë kundërshtuar vendimin e PZAP-it, duke vendosur kështu që Istogut shkojë në rivotim. Ndërkohë zëdhënësi Komisioni Qendror të Zgjedhjeve Valmir Elezi ka thënë se do të respektojnë vendimin e gjykatës supreme për kthimin në rivotim të komunës së Istogut, duke nënvizuar se janë gati që ta organizojnë procesin sipas procedurave të parapara. Për Klan Kosova ai ka deklaruar se pritet që në mbledhjen e radhës KQZ vendoset për datat e mbajtjes së rivotimit, por nuk ka dhënë ndonjë kornizë kohore se kur kjo gjë mund të ndodh. Dhe ky është lajmi i fundit për sa i takon Istogu i cili ka qenë në fokus pas vendimeve të fundit BZAP-it dhe ankesave në gjykatë supreme të njërës dhe tjetrës palët. Për dy palët do kemi reagimet natyrisht edhe të AK-s dhe të Lidhjes Demokratike të Kosovës sot gjatë edicionit të infomagazinës jam bashkë me zotin Valon Tolaj, sekretari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, për të marrë komentin e parë fakt nga AK-ja se si e vlerëson
vendimin pra të gjykatës supreme. Zoti Tolaj, mirëserdhje në studion e Infomagazinës. Mirëse u gjeta vërtet. Rivotim përsëri është vendosur për istogun, cili është reagimi juaj, një vendimi drejt ose jo? Fundit është vendim gjyqësor, sfidus, deri në një mos, i trambemi se po krijohen precedentet jo të mira për proceset arshme zgjedhore, me gjithat Alianca për Arminë e Kosovës ka qëndrim shumë të qartë, nuk i komenton si të drejta apo jo të drejta vendimit e gjykatave. Fundit janë gjykatat ato që vendosin. Politikisht ky është qëndrimi i Aliancës, pastaj aspektin ligjor dhe juridik do të ndjekin juristët ose avokatët e Aliancës nëse ky vendim do të jetë i apelueshëm apo ky vendim do të vazhdojë me ankesa. Megjithatë, për momentin, për shkak se para 2 orë vendimin e kemi marrë si zyrtarisht, e kemi pranuar nga gjykata supreme. Keni marrë vendim me shkrim? Po, ka ardhur vendimi me shkrim, ka arrit në selinë e Aleancës, vendimi është i tillë që Komuna e Stogut ose gjykata supreme ka aprovu vendimin e panelit zgjedhor për të shkuar në rivotim. Për ne është i çuditshëm paksa për shumë argumente, për shumë arsye, megjithatë mbetet i tillë. Për shembull, pse është i çuditshëm? E para do të jetë shumë sfiduese lista votuesve. Ne nuk kemi qenë kundër rivotimit, edhe në ankesën tonë, nuk kemi qenë kundër edhe largimit nga rezultati final i votave që pretendohet të 7 personave të vdekur. Për kundrazi si Aleancë, si subjekt kemi bërë kërkesë në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa që votat atyre personave të mos nifen dhe të mos jenë pjesë e panelit e rezultatit final të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Arsyeja e çuditshme për ne është shumë e thjeshtë. Dëgjoj, kretë kjo histori fillon me listën e votuesve. Lista votuesve bëhet disa muaj para zgjedhjeve. Ajo lista aprovohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, edhe në të cilën janë të gjitha subjektet politike përfaqësues e tyre. Në momentin kur është aprovu vendimi për listën votuese, në të cilën KQZ janë edhe 2 anëtarë të Lidhjes Demokratike të Kosovës, ky vendim është marrë me datën dikon nëse nuk gaboj, në shtator, me 22 shtator është marrë vendimi final i KQZ-s për listën votuese. Kjo është problem që ka qenë në për gjitha komunat e Kosovës. Këtu në fokus kanë qenë listat, po e quaj kështu, ose votimet që janë bërë me kusht dhe me post. Paktën sipas denoncimit Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotit Tole, ka patur njerëz cilët nga një adresë kanë votuar më shumë herë, ka patur njerëz të vdekur që kanë votuar në këto zgjedhje për istogun dhe ankesa serioze. Unë do ta sharoj. E para po flas për akuzat politike. Ne Alianca për Arminë e Kosovës nuk organizon nuk bën lista votuese, Alianca për Arminë e Kosovës nuk organizon as votime jashtë vendit. Këto të gjitha i administron Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. E çuditshme për Aliancën ka qenë se në raundin e parë, kur kandidati i LDK-s mori të gjitha votat nga votimet me post, nuk kishte ankesa. Dhe dyshimi i Aliancës është se skema njëjtë e përdorur nga zotja KlanKosova, kandidati i Lidhjes Demokratike të Kosovës, u përdor në raundin e dytë për ankesa edhe për gjithë këtë zhurmë që po bëhet. Se nuk ka ankuar ju për raundin e parë. Sepse nuk ishim vetëdijshëm, as nuk ishte e besueshme që mund të jenë 7 persona ose 10 persona të cilët janë deklaruar të vdekur. Për Aliancën për Arminë e Kosovës, momentin që aprovohet lista nga Komisioni Qendror, duke gjithçka në rregull, dhe prandaj nuk kemi vazhduar ankesat. Kjo është edhe pjesë e qëndrimeve të Aleancës që nuk preferojmë shumë të shkojmë në ankesa për shkak të krijimit të precedentëve të rrezikshëm. Për ne është më rëndësi të kryhen zgjedhjet normal, kryhen në mënyrën më të mirë. Se kjo është një precedent i rrezikshëm. Kjo është shumë precedent i rrezikshëm, arsyeja është shumë e thjeshtë. Në bazë të kësaj liste votuese, sot kemi 3 asamblesë në Kuvendin Komunal të istogut. Në bazë të kësaj liste është i certifikuar rezultati i raundit parë edhe i kandidatëve, përfshi edhe kandidatin KlanKosova. E tash është e mundur që këta njerëz është i pranueshëm rezultati për ta në raundin e parë, e raundin e dytë nuk është i pranueshëm. Pyetje shumë legjitime, zotit Tolaj, me juve do mbetem këtu në studio, pra hajtë shkoj pak një stog, nëse ma bën me dije regjia që kemi gati,
dhe po e shoh që në lidhje të drejtë për drejtë jam me kolegen time Meritën, e cila do zhvillojë një bisedë drejt për së drejti me Klan Kosovën, kandidatin për kryetar nga radhët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, për të marrë opinionin e tij karshi vendimit sotëm të Supremës. Merita, lidha për juve. Faleminderit për linjën, kushtrim po pra si që përmendet ti, unë jam në degën e LDK-s në Istog, pra do të marrim një koment nga zotri Klan Kosova për vendimin e Gjykatës Supreme sot për rivotim të komunës së Istogut. Zotri Rugova, faleminderit që pranove ftesën. Si e komentoni këtë vendim të Supremës? Unë konsideroj që këtë vendim është i padrejt. Realisht është i padrejt se të shtijet futet i Stogu dhe janë në zgjedhje, vërtet është i padrejt, unë kështu e shoh, mirë po si do që tjetë, na jem të obliguar mi respektu këto vendime, shohim ndoshta ka mundësi që procedojmë matutje në për instanca dhe tjera, dhe 20.000 votues të Stogut futet në zgjedhje padrejtisht, unë nuk e shoh këtë zgjidhje. Stogu ka dhënë vendimin, e ka dhënë votën dhe LDK ka fituar në Stog. Çka mendoni me këtë instanca më të larta, ku do ta dërgoni tash çështjen? Po, natyrisht mendoj edhe në gjykatën kushtetuese, që ka mundësi edhe tjera, dhe vërtet për një deformim zgjedhor që ka ndodhur, për një manipulim të vrasht votave nga bota jashtme, me post, në fakt, jo nga bota jashtme, të detyrohen 19.000 kusur votues apo 20.000 votues të hyjnë në zgjedhje vërtet. Unë e shoh një lloj vendimi më shumë politik se gjyqësor. Ju patët bërë edhe ankesë në PZAP, cila ka qenë ankesa juaj? Ankesa ka qenë anulu votat nga jashtë, mirë po është marrë një vendim i cili ne kemi kontestuar me ankesën tjetër që në Gjykatën Supreme, Gjykata Supreme ka aprovuar vendimin çfarë ka aprovuar, çojmë atje si do të veprojmë. A mendoni se do të ketë votues ndoshta në raund të tretë? Tash në çështje tjetër çka do të vendosë KQZ-ja, si do të shkojë ky procesi mund të jesh me vota me post. Ndërsa një gjë mund t'ju them që Stogu prapë do të fitojë këtë zgjedhje, gjithsesi edhe LDK është këtu, pavarësisht gjithë ato malverzimeve, me ata pazllaqet që i bën pikërisht Ramush Haradini me pulente vetë si Gani Dreshën, me manipulu Stogu asin nuk do të pranoj një gjë të tillë. Për këtë jam i sigurt, për një arsye të vetme se një qeveria tonë nuk e di që ajo ka tek Stogu, edhe sponsorët e LDK-s në Stog nuk mund të jetë Ramush Haradini, Stogu është i LDK-s, është bashkë Ibrahim Rugos, edhe do të jetë edhe Matuti, pavarësisht Klan Rugos. Pra ju pritni një rezultat pro jush? Sigurt, jo pro me, pro LDK-s. Mirë shumë, faleminderit shumë. Kushtrim kaq nga kjo linjë direkte nga selia e LDK-s në Stog, ndërsa unë mund të them se ne kemi provuar të kontaktojmë edhe me zotrin Gani Dreshaj, kandidat i AK-s për kryetar të Stogut, mirë, por nuk mundëm të kontaktojmë, të marrim një koment nga ai se çka mendon për vendimin e Supremës për rivotim të Stogut. Merita, e kemi përfaqësuesin e Aleancës këtu në studion e Infomagazinës dhe po e marrim edhe qëndrimin e AK-s karshi vendimit të Supremës. Faleminderit shumë për këtë lidhje dhe komentin e zotit Klan Kosova, e dëgjuam bashk, zotit Tolaj. Është për kandidatit nuk do të lëshohem në komentin e gjuhës të kandidatit për shkak se kjo i takon edhe kandidatit Aleancës. Gara buhet atje në Stog. Në një pikë pajtohem atë, e vërtet që i Stogu mbetet vendlindja e Ibrahim Rugos, por nuk do të jetë Klan Rugos Matutje. Si komun, edhe kryetari jashtëm i Stogut do të jetë Gani Dreshaj. Duhet t'ja rikujtoj zotit Klan Kosova se është përdorur skema e njëjtë, të cilën e kanë implementuar në raundin e parë. Dhe elementet të asaj skeme është përdorur në raundin e dytë për të shkuar në gjykata, për arsyen shumë thjesht, sepse ka humbur mbështetjen politike të cilën e ka pas nga subjektet e minoriteteve, ka ndruar marrëveshjet politike
Edhe pjesë e listës votuese nga jashtë ka qenë skema e përdorur nga pikërisht Lidhja Demokratike e Kosovës, të cilat i ka marrë të gjitha votat në raundin e dytë, dhe ja rikujtoj edhe një herë, edhe këtyre, edhe opinionit publik, se askush nuk garanton se votat në raundin e dytë që kanë shku për Haki Rugovën janë pikërisht atyre njerëzve të vdekur, të cilët këta për 2 orë i kanë identifiku. Si është e mundur të identifikohen varreza në Serbi dhe në Malzi brenda 2 orëve. Duhet me i ditë për para prakisht, duhet me i ditë skeme si ka funksionu për me shku me bo gjithë këtë zhurëm. A do të thotë kjo se serbët e përcaktojnë fituesin në Istog? Dëgjo, unë nuk do t'i ndoj... Kush ka marrëveshje? Ju keni marrëveshje me serbët ose zoti Rugova? Jo, dëgjo, ne kemi marrëveshje me partner politik. Se këtu kanë votuar ndryshe në raundin e parë, ndryshe në raundin e dytë. Si do qovë, ne kemi marrëveshje në raundin e dytë të zgjedhjeve, ne kemi pas marrëveshje me partner politik që i takojnë komuniteteve, po edhe me qytetarë që janë nacionalitetit shqiptar, të cilët jetojnë jashtë dhe të cilët ka qenë më aktiv. E vërteta është se është e njëjta listë votuese, sepse këtu po përzihen pak situatat. Këtu mendohet që janë lista ndryshme votuese. Është e njëjta listë votuese, janë të njëjtit njerëz që kanë votuar raundin e parë dhe të gjithë kanë votuar për Haki Rugovën. Edhe raundin e dytë, kur ka ndryshuar situata, kur shumica e votave kanë shku për kandidatin e aleancës zotin Gani Dresha, pastaj jo, nuk ka paregullsi. Paregullsi cilat i kemi dëgjuar, po besoj edhe nga në opinion publik, edhe komentet cilat kanë dalë. Pyetja juaj që dyshimet janë, ose pretendimi i panelit zgjedhor, se dyshimet janë se nga një qendër i mbuatë. Çka i themi na se në vitin 2014, pikërisht paneli zgjedhor, për ankesa dhe para shtresa, e ka legjitimu qendrën e grumbullimit votave në nish, nga një vend kanë ardhur 12.000 vota. Do thotë është i njëjti panel zgjedhor që në 2014 ka marrë vendim të ndryshëm, ndërsa sot merr vendim të ndryshëm. Aleanca për Anërinë e Kosovës ka një qëndrim shumë të qartë. Nëse janë identifikuar personat e vdekur që është votuar në emër të tyre dhe në bazë të letrave që unë i shoh janë 7, Aleanca në momentin që e ka kuptuar që paneli zgjedhor ka identifikuar personat e vdekur që janë 7, ata 7 vota eliminohen nga rezultati final. Kush garanton që në raundin e tretë Ky është raundi i tretë, nuk do të ndodhin përsëri këto probleme, këto lashje. Këto nuk janë probleme të aleancës, kupto. Për kush garanton, sepse nuk ka ligj që ndron këtë listë votuese pastaj. Këta njerëz do të votojnë prapë. Nuk ka mekanizëm. Jo, të vdekurit, ata 7 ata duhet më eliminu, por nuk ka mekanizëm ligjor, as nuk ka procedurë ligjore, e cila lejon të ndrohet lista votuese tash në rivotim. Dhe këta njerëz do të jenë prapë në listën votuese dhe me drejt vote. Dhe këtyre njerëzve do mund të ketë një skenar përsëri të njëjtë. Jo, këta njerëz kanë votuar. Këtu është ka keq kuptuar. Këta njerëz kanë votuar kushtrim dhe këtyre njerëzve po ju mohohet drejta kushtetuese e tyre për votim. Do ne i shkojmë në rivotim edhe sa herë dojmë. Zoti Gani Dresha ka thonë çdo herë 3 herë në javë të muj. Nuk është problemi i rivotimit, problemi është i shpenzimeve që po krijohen, problemi është i procedonit që po krijohet, problemi është kohëve të fundit me gjithë një proces zgjedhor shumë fair dhe shumë korrekt dhe shumë demokratik, kohëve të fundit për shkak të balancave ose për shkak të rezultateve të ngushta, ka fillu kjo loja e mosnjohjeve të rezultateve dhe vendimeve gjyqësore, e cila është për aleancën janë shumë të rrezikshme. Kjo situatë ndodhi pasi gjithë palët e vlerësuan fillimisht procesin zgjedhor si ndër më të mirët, dhe pastaj doli se është ndër më të rëndit që ka ndodhur deri më tani, të paktën sipas komenteve të shumë subjekteve politike në shumë komuna të ndryshme. Dhe kjo ka shkaktuar dhe i ka sjell punë dhe gjykatave. Por do të shfrytëzoj prezencën tuaj, zoti Tolaj, për t'ju pyetur edhe për komentin e fundit të kryeministrit Kosovës, zotit Ramush Haradinaj, i cili ka deklaruar sot në mbledhje të qeverisë se do të procedohet më tutje nga qeveria ligji për demarkacionin e kufirit me Malë me Zi, qysh të hënën, duke komentuar kështu edhe problemin që e ka Kosova për një kohë gjatë, për liberalizimin e vizave. Çfarë është plani ose cili është skenari, të paktën sipas njohurive tuaja, nëse nuk jam e thirrur shumë të komentoj këto, megjithatë vendimi është publik. Qëndrimi i kryeministit Haradinaj në raport me demarkacionin është publik, nuk ka ndryshuar, qëndrimi i aleancës nuk ka ndryshuar në raport me demarkacionin. Komisioni i ri për demarkacionin, për vlerësimin e marrëveshjeve të demarkacionit, versionit çfarë më herët janë nënshkruar, ka kryer punën e tij dhe ka
ka bo një raport me gjeturat e tij. Me sa unë kam një uri, ai raport do të kaloj në qeveri, javën e ardhshme, dhe kuptohet, është obligative, është ligjore që pastaj marrëveshja të shkon në kuvend. Dhe mendoni se në kuvend rrezohet? Jo, dëgjoni, qeveria e thash edhe një herë, qëndrimi i kryeministit Haradinaj në raport me versionin aktual të demarkacionit është shumë i njohur. Edhe sa unë kam një uri dhe jam i bindur këto, nuk kanë ndrru, absolut, megjithatë kjo duhet të jetë deklarim i vetë kryeministit edhe i qeverisë në këtë rast zyrës për media. Kjo është komenti jam, edhe kjo është ajo çka di. Shpresoj që javën tjetër kjo temë do të merr udhë, të paktën politikisht kemi një lëvizje nga pozicionet, por po them lëvizje nga pozicionet, po them që kemi një lëvizje të saktë, cila nuk prejudikon epilogun, po megjithatë kryeministri Haradinaj është i vendosur ta trajtoj temën e demarkacionit, ta trajtoj në mënyrën më korrekte të mundshme, dhe kjo është një lëvizje ose një hap drejt zgjidhjes asaj që po quhet blokada ose që po pretendohet kriteri për liberalizimin e vizave. Ne ende vazhdojmë të them në kuvend, nëse nuk ka aprovohet demarkacioni, kjo do të thotë se nuk do ketë përsëri liberalizim vizash. Jo, nuk do të thotë ashtu, absolut. Paktën sipas qëndrimeve të miqve kosovar, Bashkimit Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Të gjitha deklarimet e deri tanishme janë e versionit të tillë. Kërkohet zgjidhje e çështjes së demarkacionit. Askush në mënyrë decisive deri tash nuk kërkon ratifikimin e marrëveshjes aktuale. Dhe nuk do të thotë zgjidhja e çështjes demarkacionit vetëm ratifikimi i marrëveshjes së tillë. Ka besimin e partnerëve të koalicionit të Haradinaj për procedurën? Deputetët janë të lirë të votojnë. Unë flas për qëndrimin e Aleancës për Autonominë e Kosovës, unë flas për qëndrimin e kryeministit Haradinaj, i cili është edhe publik, dhe i cili ka deklaruar edhe vet. Po, zoti Veseli një ditë më parë tha se janë gjithë deputetët e PDK-s që janë demarkacion për pos. Nuk më komentoj deklaratat e zotit Veseli, deputetët janë të lirë të vendosur, megjithatë mos harrojmë në Kuvendin e Kosovës nevojiten 2/3 e votave për ratifikimin e marrëveshjeve ndërkombëtare. Nuk kam drejt unë të komentoj deklaratat e tjerëve, unë kam të drejt ta them, ta deklaroj qëndrimin e Aleancës për Autonominë e Kosovës, ajo është e ditun dhe nuk ka nevojë të plotësohet më tepër. Zotitore, faleminderit shumë që ishe me mua sot në informacion. Ishte kënaqësi. Dhe mu për temën për cilën folëm në fund me zotin Tolaj, do shkojmë me kronikën në fakt. Zoti Ramosh Haradinaj, kryeministri i Kosovës, sot mbledhjet qeverisë. Ka folur edhe për liberalizimin e vizave, por edhe për lajmin e procedimit më tutje të ligjit për demarkacionin e kufirit me malin e zi. Ndjekim bashkë kronikën. Premtoi liberalizim të vizave vetëm 3 muaj pasi të vijen e kryet e qeverisë e Kosovës. Por kryeministri Ramosh Haradinaj, pos që nuk arriti ta përmbush këtë premtim, ai nuk ka ende asnjë datë se kur kosovarët do të mund të lëvizin pa viza në vendet e Bashkimit Evropian. Haradinaj tha se është duke pritur të shohë gjeturat e komisionit të ri për marrëveshjen e demarkimit të kufirit me malin e zi, ratifikimi i së cilës është kusht i besë për Kosovën për heqjen e vizave. Ka një dinamizim edhe javën që vjen të shohim së bashku, pra më duhet edhe kohë pra me i trajtu tema që po flasim në ende ligje në luftë kundër korrupsionit, ju e dini është një punë dinamike, sa i përket këtij tjetër demarkacion. Shohim si do të procedojmë javën që vjen. Nuk po jap datë më herë kur, po jemi pra në pritje të konfirmimit për procedurën për Kosovën, për heqjen e regjimit vizave. Këto komente kreu i qeverisë i bëri pas mbledhjes së rregullt ku u marr vendim që të mbulohen shpenzimet e mbrojtjes për të gjithë ata kosovarë që do të akuzohen nga gjykata speciale. Duhet marrë veprime për mbrojtjen e qytetarëve të saj në mënyrë që gjykimet e tyre të jenë fer, të drejta, të paanshme dhe mos të ndikojnë në reputacionin mbi të gjitha të Republikës së Kosovës. Mjetet financiare për mbulim të shpenzimeve do të ndohen nga programi 3790, pra mbrojtje juridike dhe mbrojtje financiare për personat e akuzuar potencial nga dhomet e specializuara të gjykatës speciale. E bashkëpartiaku i Tahirit që drejton Ministrinë e Shëndetësisë Urani Ismaili foli për rëndësinë e ndarjes së 11 milion eurove nga ekzekutivi që i dedikohen furnizimit më të mirë me bana dhe mbulimit të shpenzimeve për raste që ka nevojë për shërim jashtë vendit. Besoj shumë se kjo do të jetë një shtys në drejtim të duhur. Natyrisht ky problem mbetet ende, por unë besoj se tani për këtë periudhën që na ka mbetur gjatë këtij viti dhe për një pjesë të janarit, ne do të jemi në gjendje të sigurojmë kontingjentin e nevojshëm të banave dhe materialit shpenzues, natyrisht me kontratat të cilat i kemi aktualisht, dhe është ta themi edhe një herë një lajm i mirë për gjithë institucionet shëndetësore për faktin që do të kenë mundësi që të marrin materialet të cilat i kanë kërkuar që një kohë.
Para në këtë mbledhje të qeverisë ju dhanë edhe Ministrisë e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Ky dikaster kërkoi t'i ndahen 285.484 euro për të paguar qiranë e kishës ortodokse serbe. Kërkesë kjo e cila u miratua. Po ashtu në këtë takim, qeveria miratoi draft dokumentin për financimin e subjekteve politike, mori vendim për shpërndësim të pronave në Hade dhe Shqipitull dhe disa vendime të tjera. Për demarkacionin e kufijit me malin e zi ka folur edhe Kadri Veseli, kryetar i Partisë Demokratike të Kosovës, gjatë një interviste që ka zhvilluar në zonën e debatit me gazetarin Baton Haxhiu një natë më parë. Po ashtu, Veseli ka folur edhe për procesin zgjedhor, por rreth zhvillime brenda Partisë Demokratike të Kosovës. Momentet kryesore ndjekjen nëpërmjet kësaj kronike. Ju dha epiteti Jerusalemit të PDK-s, por në balotazhin e 19 nëntorit prizreri remori vetvendosje. Megjithatë, kryetari i PDK-s Kadri Veseli ende nuk i ka humbur shpresat që partia e tij do të vazhdojë qeverisjen në qytetin që ai po thotë se e do më së shumti në botë. Bile sipas tij, në këtë qytet u abuzua vullneti i qytetarëve. Ajo çfarë shohim në Prizren, nga dëshmitë cilët i kemi marrë si Parti Demokratike e Kosovës, ka një abuzim agresiv në tjetërsimin e vullnetit të qytetarëve, në njëjtën kohë një dhunë, do të thoja, edhe tani kur flasim, një dhunë ndaj njerëzve cilët synojnë të denoncojnë pjesën negative. Në raundin e dytë të zgjedhjeve lokale, partia Veselit humbi edhe komuna të tjera si Klirër, Vushtrir e Raovecir. Këto humbje kreu i PDK-s, po thotë se i di çfarë i shkaktoi. Thjesht Partia Demokratike e Kosovës nuk ka qenë aq vigjilente sa duhet në raundin e dytë. Mund ta konstatoj si kryetari i partisë edhe këtë pjesë. Në zorën e debatit të Klan Kosovës, Veseli tha se partia e tij ka nevojë për reforma që do të nisin me vendosjen e njerëzve të rinj në pozita, me që sipas tij shumë figura tashmë janë ngopur dhe po e konsiderojnë veten të pazëvendësueshëm. Ndryshimet në PDK do të nisin me zgjedhje të brendshme, në të cilat kësaj rade Veseli pret të sfidohet për të parin e partisë. Organet që nga seksionet, gara hapur do të jetë që nga seksionet, sa më afër qytetarit deri tek kryetari i partisë. Edhe ju hini në zgjedhjet atë? Gjithë. Ky tha se nuk është penduar që i dha postin e kryeministrit Ramush Haradinajt. Bile uroi edhe Agim Batirin e Mitrovicës, për të cilin tha se shpreson të shpërndajë sa më shumë ndihmë nga pasuria e tij. Veseli, që drejton edhe Kuvendin e Kosovës, po pret që votimi për demarkimin e kufirit me malin e zi të përfundojë sa më shpejt, për çka premtoi se të gjithë deputetët e PDK-s do ta votojnë atë. Një pjesë e sektorit. Do shkputemi për pak qaste për spote publicitare për të rikthyer me informacionet të tjera. Qëndroni edhe më tutje me Infomagazin. Rikthejmë drejt për drejt në studion e Infomagazinës dhe shkojmë menjëherë me lajmin e fundit që sapo kam bërritur në redaksin. Një person që besohet të jetë rreth 35 vjeç është gjetur i varur sot në një shtëpi në rrugën Mentor Ratkoceri në Prishtinë. Vdekjen e tij ka konstatuar mjeku në vend ngjarje. Klan Kosova mëson se ai u gjet nga forcat e rendit të rreth orës 17 në tavanin e një shtëpie në rrugën në Fjalë. Policia ende nuk ka dhënë detaje rreth këtij rasti, më gjerësisht në edicionin qendror të lajmeve të orës 20 me informacionet të tjera plotësuese. Ne ndrojmë temë të informacionit dhe flasim për një zhvillim në veri të Mitrovicës, dy ish krye negociatorët të Kosovës dhe Serbisë. Në fillimin e dialogut ndërmjet dy vendeve, Edita Tahiri dhe Borko Stefanović janë ritakuar sot pas një kohe të gjatë. Ata i ka bashkuar forumi procesi normalizimit marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, që mbahet në veri të Mitrovicës. Tahiri tha se dyja vendet duhet të bëjnë demarkacionin si dhe pagesën e dëmeve të luftës, dhe sipas saj dialogu në Bruksel ka vënë bazat për marrëveshjen mes dy shteteve, pasi që ato kanë bërë luftë. Por Stefanović ka thënë se vendi i tij kur nuk do ta pranojë shtetin e Kosovës në pozicionet që janë parë vazhdimisht edhe gjatë dialogimit ndërmjet dy vendeve. Në vazhdim do të ndjekim deklaratat e njërit dhe tjetrit. Kujtoj që vlera e dialogut të Brukselit është strategjike për të rrumbullaksuar këtë proces me njohjen reciproke mes dy shteteve, Republikës Kosovës dhe Serbisë, sepse normalizimi i marrëdhënieve nuk mund të bëhet
Ndryshe, normalizim marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë mund të kesh vetëm kur të ndodhë njohja reciproke mes dy shteteve? Duhet të flasim realisht, Serbia nuk e ka as fuqinë, as dëshirën e as mundësinë që të bëjë një gjë të tillë. Prandaj ju përkujtoj se Serbia kur nuk do ta njeh shtetin e Kosovës. Ndërkohë nga ana tjetër ka qenë zëvendës kryeministri kosovar i cili në një tribun të hapur ka komentuar marrëdhënien ndërmjet Kosovës dhe shteteve tjera fqinje kur ka kërkuar reciprocitet të plot me të gjithë ata. Detajet nga kronika. Zona ekonomike rajonale do të ishte fitimprurse për Kosovën nëse marrëveshja e nënshkruar në korrik të këtij viti në Trieste do të fuqizohej. Por kjo e fundit po duket vështirë realizueshme. Shkaktari për këtë sipas grupit për studime juridike dhe politike është Serbia, e cila po shfrytëzon çdo mundësi për të penguar investimet e huaja në Kosovë. Si rezultat i kësaj situate, sipas Arbresha Logjës nga ky grup, po vazhdon të dëmtohen prodhuesit kosovar. E njëjtë po mendon edhe zëvendës kryeministri Kosovës Fatmir Limaj. Ndaj, ai paralajmëroi se Kosova tash e tutje do të veprojë në mënyrë reciproke me vendet fqinje. Kosova përfundimisht duhet i kthehet vetes saj dhe të cilët proporcionalisht në mënyrë reciproke me të gjithë të tjerat. Limaj të premtën pati lëvdata për ish-kryeministrin Isa Mustafa. Qëndrimi i ish-kryeministrit Kosovës, zotin Mustafa, duke kundërshtuar atë unionin ndërkombëtar, ne besojmë që ka qenë një qëndrim largpamës dhe mbështesim në ky orientim ynë edhe ynë intern. I dëmshëm për Kosovën propozimi i Serbisë që Ballkani Perëndimor të ketë një union doganor, po shihet edhe nga grupi për studime juridike dhe politike. Një union potencial doganor do të kthente dominimin e Serbisë në rajon, pra do të vendosë Serbinë si udhëheqës të rajonit, marrë parasysh që është një ndër shtetet më të mëdha në rajon. Por Ministri i Inovacionit Besim Beqaj tha se shtetet e Ballkanit tashmë e kanë një marrëveshje të përbashkët që është CEFTA dhe se nuk ka nevojë për ujdi të dytë. Ai bëri me dije se Kosova është e gatshme të bëjë marrëveshje bilaterale, por jo edhe Serbia. Rikthehemi edhe njerë situatës së fundit të krijuar në Shqipëri, pas rreshjeve të mëdha që kanë shkaktuar përmbytje, do fokusohemi tek zona e Elbasanit edhe atje ku ka patur dëme të konsiderueshme material. Do të ndjekim një kronik të kolegëve tanë nga IBC në Shqipëri. Ndjekim bashkë. Rreshtet e dendra të shiut kanë bërë që ujërat e lumit shkumbin të fryhen tej mase e përpasoj ky lum të dal nga shtratë. Si pasojë këtyre prurjeve, janë përmbytur 10 hektar me tokë bujësore duke përfshirë nga Librazhdi, Elbasani, Cërriku, Peqini edhe më poshtë. Banorët shprehen se një situatë e tillë është e përvitshme edhe pse ata janë ankuar, sërish ky problem nuk është zgjidhur. Pikërisht në këtë vend ndodhemi mes fshatit Papër dhe qytetit të Cërrikut, ku siç shihet janë përmbytur 10 hektar tokë bujësore, njëkohësisht edhe sera me prodhimet të tyre. Sipas informacioneve të marra, situata e rënduara paraqitet edhe në disa bashki të tjera të qarkut të Elbasanit, siç janë bashkia e Gramshit prej lumit Devoll, bashkia e Librazhdit, e Cërrikut, po ashtu edhe bashkia e Peqinit. Si shikohet misri, jonxhat, grurit janë të përmbytur. Kemi toka këtu, kemi misër, janë të përmbytur jashtëzakonisht. Plus edhe sera 2 lymser me sallata, sera me domate, janë të përmbytur komplet. Se shikoni vetë, jemi shumë të rrezikuar, kemi frikë se mos ta hyjë edhe shpima, nëse edhe pak metra kanë ngel që ta arrijë deri këtu. Ndërkohë në vazhdim materiali në flet për vizitën që kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka bërë zonave të përmbytura në pjesën jugore të Shqipërisë. Do ta ndjekim bashkë këtë material. Besojmë që kemi gatishmërinë më maksimale se asnjëherë tjetër, sepse kemi nxjerrë edhe mësimet e eksperiencave të shkuara, por edhe kalimi i emergjencave civile nën varësinë e Ministrisë së Mbrojtjes si rezultat i reformës që ne kemi nisur ka përfitueshmërinë e vet. Situata ishte e paralajmëruar, natyrisht që fuqitë njerëzore, jo tonat
apo logjistike, por çdo shteti sa do të fortë, sa do të madh në këto raste janë të kufizuara. E rëndësishme është që deri tani fal operacioneve të shpëtimit posaçërisht gjatë natës u ka qenë vërtet shumë e vështirë, pastaj dita është më e lehtë. Është siguruar që të mos kemi humbjen jetë njerëzish, për fat keq ka humbur jetën një punonjës i OSHE-s në krye të detyrës dhe unë shpreh të gjitha ngushëllimet familjes me shpresën që do mundem t'i vizitoj dhe drejt për drejt për t'i shprehur këto ngushëllime sy në sy me mirënjohjen dhe respektin më të thellë për njeriu që duke i shërbyer publikut si një punonjës i shtetit u nda fatkeqësisht dhe tragjikisht nga jeta. Kronika në vazhdim na flet për situatën e krijuar në zonën e Durrësit, pranë pjesën bregdetare. Ndjekim bashkë. Janë disa zonat në qytetin e Durrësit që janë prekur nga përmbytjet. Situata më problematike paraqitet në zonën e plazhit në Ishkënet, por edhe përgjatë lumit Erzen, aty ku janë ndërtuar 10 banesa. Dalja e lumit nga shtrati ka përmbytur 15 prej tyre, ndërsa shtabi emergjencave ndodhet në terren për t'u ardhur në ndihmë banorëve. Ne kemi edhe probleme në zonat thella, në fshatrat të thellë, ku rrugët janë shembur, kemi 3 fshatra të bllokuara aktualisht, por që po veprojmë me mjetet tona, me mjetet e bashkisë, me eskavatorë dhe fadroma dhe po vazhdojmë me hapjen e rrugëve. Kemi avokuar rreth mbi 20 familje këtu në Shijak, kemi rreth 3 familje që akoma nuk dënjojnë të ikin nga banesa, po që ndronin katin e dytë. Situata nuk është alarmante për t'i hequr edhe me forcë ndoshta, por në qoftë se do të kërkohet një gjë e tillë, ne do të veprojmë edhe me forcë me anë të policisë dhe gjithë strukturave që kemi në gatishmëri. Kryesore është për t'i dhënë ndihmën e parë jetës njerëzve, që mos kemi dëmtime njerëz. Ky është qëllimi kryesor në këtë emergjencë. Pastaj do të shikojmë pasojat e mëtejshme. Dhe me lajmin e fundit do flasim për sport. Në Kremlin është hedhur shorti për të përcaktuar ndarjen e përfaqësuesve pjesëmarrëse në kampionatin botëror të futbollit Rusia 2018. Në këtë ngjarje janë pranishëm mbi 1300 ftuar, ndër të cilët 30 trajner nga 32 gjësejt të skuadrave të kualifikuara që janë ndarë në 4 vazo dhe grupet cilat do të jenë në këtë kampionat botëror në Rusi do t'jenë në grupin A, Rusia, Arabia Saudite, Egjipti dhe Uruguay, në grupin B, Portugalia, Spanja, Maroko dhe Irani, në grupin C, Franca, Australia, Peru dhe Danimarka, në grupin D, Argentina, Islanda, Kroacia, Nigeria, në grupin E, Brazili, Zvicra, Costa Rica dhe Serbia, në grupin F, Gjermania, Meksika, Suedia dhe Korea e Jugut, në grupin G, Belgjika, Panama, Tunizia dhe Anglia, ndërkohë në grupin e fundit H, Polonia, Senegali, Kolumbia dhe Japonia. Me këtë informacion të fundit e mbyllim edicionin e sotëm të Info Magazinës, duke ju dëshiruar një vikend të këndshëm. Mirëmbëngjes.